Ju kam pak. Ha? Luka e mirë, si je? Mirë, jam mirë. Sa i ki jallët? Mirë, mirë. A po të gojnë, qysh be që? Po, po, mirë, mirë, jam mirë. A dojnë këta ty? Po, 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 po. Ja veç mirë, mirë, thot, po, po, haj. Haj. Bablok, se kishe pos një apel për gjithë ata shikus që e shohin emisionin tonë? Ha? A kishe pos një mesazh, një apel me ja lon shikusve tonë që e shohin emisionin? Më të një apet, s'është boll kurrë. Çka me thonë? Çka me thonë? Çka dush ti? Çka kishe pos mesazh me i thonë gjithë? Kujna shti? Shikusve, shikusve. Ha? Shikusve që e shohin emisionin. Kom mesazh. Faleminderit. Janë të më gjallë. Po, s'më harroj që është një, do për Gjermani, do këtu. Ato kanë lajmëru prej emisionit por që e kena posë që njerë, se mu më kanë shkru shumë. Po, bre. Ua. E këta që e kanë gjendjen, e kanë ma mira që shtu? Këta? Këta më ku ma mirë të bonë, gjithë. Ju, a? Ja, ja. Ja, ma do, do, që 30 vjetë. A po dolin, a ja? A po dolin? Jo, jashtë, jashtë, s'guxoj milion. Ju, a? Ju. Me dalë del me kthy s'di, mu kthy s'di. Ju, a? Mshele kom edhe derën e bodit edhe që të në telë. Ramazan apo mund ma atë ju? Une? Jo, Ramazan. No, gjeti. Ramazan. Hadi, Leo. Jo, s'mu. Hadi. Shumë, shumë. Hadi, Leo. Shumë, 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 shumë. Apo flej natën mirë, apo ka probleme, apo ki. Aj, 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 s'fle mirë, aj. Aj, logët natën e. Po, a? Ajo ma, ma, ma së shanë. Nervozohet shumë, viket. Ky ma jo. Ky ma jo. Ky i madhe, ai i vogël. A e dojnë nënën e vetë? Po, nënën e vetë. Nonën po. A e do ma shumë si shko. A pe qofë, a vle, a vle, a pe puth nonën. Qu qafe? Se? Ja, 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 mi thonë se da. Vetë kur, vetë kur da. Ti këzima e da nonën? Po. A si shosh, nona si shosh. Po, a? A më nëshme, a më nëshme shtin lukët mi qofë aty, a guxon? Guxon, guxon. Jo, a? Guxon, guxon. Po, Qafe. Po qu është mi qofë? Qu qafe. Qu qafe. Qu qafe. Qu, qu. Edhe avnije, edhe avnije. Qu më qafe? Edhe avnije. Edhe bravo. Pa vlek po mërzit, apo mërzitesh? Apo mërzitesh? Po. Në jam në fund të jetës, o, dhe sa mirë. Sa të jam unë diçka, apet hala ma mirë. Kur des unë shka? E qysh e ke, a ke planifiku në qysh, qysh m'ja bo qara në qysh? E s'kom punë të din ku kur gjë. Që e qikë një këshyrt. Ka i qone A të anë. ka lajmëru që i ka Pranvera për emisionit por të une? Po, Se neve na ka shkru. Ha? A jam, po, po besoj që janë ndi e knash për Pa dhe emisionit. saj për shkrujnë, për shkrujnë, në morë vesh me të gjithë që në në më një sheve, s'kena me një mua, kena pa në televizor. Po edhe mu ma kanë lypë shumë numrin.